pracuje të ndryshme. Po kthehemi pak edhe tek sektori i shëndetësisë. Zotri Duraku, sa po ndihen infermierët të diskriminuar në këtë ndarje? Vetëm një moment se i mbjet të bërë këti miku të ndërum. Po, pa tider, mund të replikoni. Bashkëpunimi i mjek, infermier, është i pakontestueshëm. Mirë po, e kam shumë vështirë, e kam shumë tronë me thonë, nuk është qasë e rëndësishme si po ikin infermierët. A din të sa kohë shkanë më përgatit një infermieri qendrës emergjente, ose një infermieri i anestezionit. A bashkë për një me, po duke ty si ri, si jetë, si po shetë u shku në përkëlese private infermier, ku pe amësojnë edhe gjuën, pe apin edhe kontratën e punës me punës në venet e uja, po më nëndë që po shkëm e shërpy venë Kosovë, gabim është, gabim. E ki. Po, përsa po thamë, më ofendove se nuk lejemi më ofendu do njerë që faktikisht edhe shpirtin e kanë lënë aty. Oran, unë asgjë ta s'po nxjerr se s'nina me ty, s'një burr. Nuk të ofendohon, nuk më kundrazit. Sa nuk është çast i rëndësishëm. Ju, 90% punës e kryjnë. Po, në raport me specialistin, nëse e kshir në aspektin se e vërazi sociale po flas. A po flosim parazit sociale, a pe gradon specialistin posta grodhës akademike, po, infermierim pse ju? A di që kemë infermierit të këtë shkinëse? Ko infermier që është PhD kandidat? Këto është problemi kryesor që nuk kuptohet në publik që gjithë këta tri e këto treja, asë një prej tyne nuk janë të shku në përkolegje private me qmime, me maramen se për me kry infermierin edhe me shërbim vend këtu, me dhënë shërbimi sektorëve tonë. Po mirë, po sepse është e mënyra më e lehtë aktualisht, ti mu pajis me një vizë edhe me ikë piktuit. Andaj, hisë nuk është marë, mi thonë, është koeficienti zbrozës vendit. Asa për të këthy të arsimtarin dhe rumë, Ramanja Zhori ma mirë si s'ka dalë. Asë njën për sindikata ma mirë, ma mirë se s'ka dollë, së është faj i tyne, se duke që rezultatet e fundit, protestës zbashkët, edhe rezultatet i fund, që atë me zbashkën, duke që jo ka fut e thët më barkë që vritë. Gjitha sindikata, jo vës tyne, ta që kemë shujtat më ngënë, është dukuri për të studiua. Ka qeni shujt, një pagese shujtës, në shëndësi, cilën e kam përfitu, procesin shëndetësor, nuk e ki. Kontratën kolektive, sektorialit, shëndetësis, e ki të anullume në njërët një anshme, që unë konsideroj që është antikushtetuse, ku edhe beneficionit që ka qenë bëra në asoj kontratë kolektive, sektoriale, asa to ka shumica, sidomos qendrët e miksive familjore dhe miksit urgjente, nuk i përfitojnë. Kontrata kolektive është shfuqizu e tërseshme, ku përfshio me dhe na. Po pikrish, po thamë, asë një s'keni reagu. Për shtavën e këmë bosat një reagim të emin, burë shtërëngën i shtrofat, gjithë sindikalistat. Ose e lirën i rrugë. Ne jemë këtu për me përfasu dignitetin dhe interesin e atyne që thirëm me përfasu në ta. E jo mi bo masaj egos drejtura, shefa, ministra, zëvenc ministra. Oshtë e dhimshme. Me torë puna me shku një qytetar i yni me torë në shemëvët për marëm një qendrë mjekësisë familjore me të shpu 50 herë për një kanullë me të vendosë. Pse? Kretë për shakë se vendet e bejës janë të targetu për strejt dhe për përsërit të gjithë infermjertë, teknikët e anestezionit, instrumentarët që e bjesës janë shumë të rëndësishme për solat operacionit, mamit janë duke i targetu që janë me eksperiencë shumë të madhe, 20 vjeqare, 15 vjeqare, edhe që janë kualitativ, e njojnë profesionin mirë. Në regu, po për kështë ta? Për një me përmbojtë shumë qefe që ma më fund për e një sindikalist që shdo të me kanë. Për mu të e shembulli edhe figura e një sindikalisti. Një sindikalist do së me kanë qështu, cili i atakën krejt. Jo vesh qeverin, jo vesh ministrin, mirë po i atakën krejt, i atakën edhe kolekte vetë, i përmene drejtorat të këtë. Vesh mësë të mes bërgjë të barazia. Barazia konsiderojone që arrihet për mes meritokracis. Nëse vlerësojme na në bazë të meritokracis, që atër kemi me arrit barazi sociale. E unë të pak të nëruun besoj që me që të legjpogave, është po meritokracia
për me arrit mas nej barazim. Unë pa konsideroj që këtë kjo njeve ne kanë dhonë emre si këtë lutën më balal. Denise. Denise, më falë. Unë këtu përmëndoj që ne kanë dhonë dhe pantolla edhe me këshyrë vënda përnabin të amana së përnabin edhe duke që njeve nuk të naron të aman. Nuk mund është me përgadit një legjë pa koeficient pagash edhe me uthirë në meritokrasi pasaj, sepse sistemet dalojnë. Sektore dalojnë, unë e pra për përseriti, 90% punës në QGUK, veç aty ku punojnë, e kryjnë infermjerët, duke e fillu dhe pi planifikimit të banav, ta shparamendate, e gjitha tjirat. Për ata dhe këmë kërku që drejtar i shërbimit spitalor me qenë një kryjnë infermjer, sepse edhe këtu ju sfidaj, si erën e parë, gjema një kur keni ndëzhu që është shkarku një kryjnë infermjer për kesë menazim. Ska ndodhë asë njerë, sepse i dinë gjitha nevojët e klinikës, gjitha nevojët e pacientve, gjitha nevojët për material shpenzus edhe për borën të cilat shkojnë për njësin e caktume. Andaj, ligji, unë apet po thamë, për veket që i po duhet me përmen, për i mere mire vesi prej e dhamë pa lidhje, se kjo ligjë nuk kalën, në qovë se ka drejtësi në këtë vend, e që se unë edhe si infermjerë dhe kolegët e mi, ne besojmë fuqishëm që ka drejtësi këtë vend. Gjykata kushtetuese nuk i bjen mas vendimit të vetë, ligjit kalum, ku ndërgjegjet e tjera ka qenë diskriminimi. Ne kemë faktikisht nenin 4 me nedhën këtë ligjin që kundërshton puna dhe funksioni njëjtë paga e njëjtë. Ato tjera, nga... pasaj këj përëndi mos e mes bërsh, falë dutë na. Infermieri në një katon, ose dikun, nuk ka faj, këtu gjona, regulohen, po, është e moshme me regulu që nuk ka nevoj më investu as kuvendi, as deputet, as presidenti, as kërkoqë, me një nëshkrim të vetëm të ministrit, regulohen, për ato janë atë përshime, edhe rrezikshmëria në punë, vëllimi i punës, ngarkesa punë, pasaj këto shtesa që janë këto josh, se ndash me bonuves të japë që ka së përshim. Qështu regulohet kjo? E jo duke ja mohu infermirit shkollimin që ka të njëjnë me mu, tërse ka pagën më të vogël. Unë po vëse që këtu nuk është korrekte, nuk është e drejtë. Me sa e di une, në momentin kërë e përfundon shkollën e mjekësis, mas ne i licensohesh prej... Odës e infermierët, Kosovës. Po, edhe mund është me punu si infermier. Ndimë si infermier tash. Në rejullë, si ndimë si infermier. Po përshamë, që të mërë që të krasim? A ishe një të mirë, që ose i kështë pas një varë rogë kështu shumë të ofër të me ndimës infermierin? Po nuk mundet se programi i shkollimit nuk është njëti, si ndimës infermierit, si infermierit. Po që ato e më të dhe në dhe? Dhe më dhe në infermieri e kryin shkollë të mesme, punësohet, kurse të kryin edhe fakultet. A përshamë si ke kësë kuptu, programi i shkollimi i një ndimës infermieri, aktualisht, si do mas këto vitit e fundit, shkolla e mjekësis edhe oda infermierve nuk lëshën licenës punës si infermier. Mirë po si ndimës infermierës, sepse është edhe kërkisa dhe Komisionit e Evropi janë që me sin gradat bachelor edhe moshat ma djetra të që kanë sin ose që janë aktualisht, halo me përvoj 15-20 veçare, me një modul të veçant me u barabilirësu me gradën bachelor. Andaj fatikisht, shumë shpejt ndimës infermierë nuk do të ketë fare, sepse është kërkisë. Kjo punë du të më kryu. Për atë pëtam që te, aktualisht, për me dollë infermierë, du është minimumi 7 vite më kryu. Aktualisht, pra unë kemë njerë që nuk i kryu në 7 vite të infermierisë dhe janë në puna. A më ka koeficientin e koma atëllë se na? Po, apë. E që to e të pëmëndona me dhënë, që në qofë se një ndimë si infermierë, ishtë do është në logikë në kështu të cilën, të pak të në nështu e kuptova, të me u barazu edhe me juve, unë mënej që është gabim, sepse të pak të nësi qytetarë nuk pajtona që të të si infermier i shkollum, me pas rogën e barabartë me një ndimës infermier. Tash të shpikoj, në që se hinë në faqen e Agencionit për Akreditim Kosovës, e shetë që infermieri